Preva Damar, doja të vrisja veten, modelja njohur shqiptar, bën rrëfimin tronditës dhe jep mesazhin e fortë: ngrijeni zërin, mos u strukni brenda vetes. Pas ditën e djeshme, në një emision televiziv, u fol për bullizmin, një temë që preku veçanërisht dy konkurente të spektaklit, të cilat ndan edhe eksperiencat e tyre personale. Pas Joanës, edhe Megi Hasanaj rrëfeu historinë e saj të dhimbshme. Teksa tregoi shenjat e prerjes damarve në dorën e saj, ajo tha se kur ishte e vogël, ishte e bullizuar dhe shkoi deri në gradën sa të vriste veten. Unë kam qenë një fëmijë shumë i urtë, duke parë Joanën që u shpreh, kam qenë një nga ato vajza që e humba fuqinë. Nuk mund të çojsha dot më. Sa që shkova në gradën të vrisja dhe veten time, kjo është dora ime bukur, që këto shenja unë i mbaj sepse sa herë që i shoh, më japin forcë për të ecur përpara, është shprehur konkurrentja. Megi dha dhe një mesazh: fëmijë që na shihni sot, ngrijeni zërin dhe tregoni që edhe ju jeni të fortë. Mos u strukni brenda vetes. Ju mund t'ja dilni ashtu si unë, Joana dhe të tjerët. Nëse unë sot jam këtu sepse unë e krijova karakterin tim dhe i thash vetes që unë do t'ja dal. Unë dua të bëhem kjo që jam, një këngëtare, një modele. Unë do t'ja arrij dhe ju mund t'ja arrini. Ju dua shumë edhe pse nuk ju shoh, ka thënë ajo.